Rikthehemi edhe një në studio të ndëruar shikues, siç po e shihni në duar kam një libër që do të promovohet sot në Universitetin e Prizrenit, me që Universiteti i Prizrenit është edhe botues i këtij libri, është fjala për bazat e menaxhimit ndërkombëtar. Këtë libër autori i cili është Artan Nimani, njëkohësisht edhe profesor në Universitetin e Prizrenit, dhe pak a shumë është lënda që ai e ligjeron dhe ka përgatitur një libër shumë praktik, shumë voluminoz në të njëjtën kohë, diku me 450 faqe, që do të hyjë në punë shumë studentëve të Universitetit të Prizrenit, por edhe studentëve të tjerë që studiojnë për ekonominë dhe për menaxhimin në përgjithësi. Mëngjesit, mirë se erdhët, zoti Nimani. Mëngjesit, faleminderit. Dhe ju që jeni në studio, në fakt është një libër që po e them promovohet sot në orën 13 në Universitetin e Prizrenit dhe ne paraprakisht ju kemi këtu në studio për ta promovuar edhe për shikuesit tonë dhe për të folur edhe për mbajtjen e librit. Po siç e thash, ju jeni ligjerues i kësaj lënde apo jo në Universitetin e Prizrenit dhe kjo ishte arsyeja që ju shtyri për ta bërë një materi për studentët tuaj. Së pari, faleminderit për ftesën. Duhet të shfrytëzoj rastin që sot në këto ditë festash gjithë kombët shqiptarë të urojnë festën 28 nëntorit ose një grup festash të 28 nëntorit që është realisht dita më sublime e kombit, një datë të caktuar, po duket ekas për shqiptarët. Edhe ne në Universitetin e Prizrenit bashkë me rektorin menduam që për këtë ditë festa, studentët më së miri mund të festojnë duke promovuar një tekst i cili është në shërbim të tyre dhe që është në shërbim të brezave që vinë. Në realisht tendenca e promovimin e këtij libri, ditën e sotme, ka për qëllim që të simbolizoj në gjeneratat e tëra vuajtjet e kombit tonë, të cilat kanë dhënë kohë pas kohe në etapa të ndryshme për të sakrifikuar edhe për që ne sot të bëjmë të mundshme që të flasim këtu për këtë libër dhe të shkruajmë një libër të tillë. Sot, realisht, në Universitetin e Prizrenit në ora 13 kemi promovimin e këtij teksti, i cili është një libër universitar i botuar me vendim të Senatit të Universitetit të Prizrenit, dhe si i tillë është material obligativ shkencor për studentët, por edhe për lexuesit e gjerë që kanë interes të caktuar që të lexojnë librin mbi rolin dhe rëndësinë e menaxhimit, kryesisht aspektin ndërkombëtar. Po pak a shumë ju e pat nevojën për këtë libër duke ligjeruar vetë si lëndë dhe duke parë mungesën e një literature të tillë apo jo, sidomos në gjuhën shqipe që duhet të jetë një prej librave të rrallë ose më thatë edhe i vetmi me këtë tematikë në hapësirën shqiptare apo jo. Realisht unë jam zgjedhur për lëndë të menaxhimit ndërkombëtar dhe aftësi menaxheriale në Universitetin e Prizrenit si profesor i rregull dhe nuk kishte tekstet e tilla me të cilët studentët duhet edhe vazhdimisht është detyruar që të përkthejnë ose që të i japin materiale alternative. Atëherë ideja ishte e qartë. Unë duhet të bëj diçka gati për studentët me qëllim që ata të kanë çka të mësojnë dhe të kanë ku të orientohen në literaturën bazë. Sot bota moderne, literatura e shkruar është një prej versioneve të pasurimit të bibliografisë të tyre dhe të intelektit të tyre, por gjithsesi ne kemi obligim që para studentëve të paraqesim materialet bazë me të cilat ata pastaj do të zgjerojnë aktivitetet e tyre dhe aftësitë e tyre. Në një tekst i tillë, në përmbajtjet e tillë nuk ndodhet në libraritë tona, për shkak se pak më specifike dhe ne dimë gjithë se po është edhe për arsye se është një lëndë e re që ligjërohet pak a shumë në të gjitha universitetet tona si menaxhim ndërkombëtar. Deri tash është mësuar realisht biznesin ndërkombëtar, ndërsa për menaxhimin ndërkombëtar nuk kemi. Ne në Universitetin e Prizrenit kemi një departament të menaxhimit ndërkombëtar, që përveç se është lëndë e tillë, është edhe departament kuadër të universitetit, në kuadër të fakultetit ekonomik. Prandaj është më specifik sepse është një program i cili është i akredituar si i tillë dhe kena tentuar që vazhdimisht të krijojmë diçka të re për studentët dhe studentët të ketë diçka origjinale në duart e tyre. Po ndojmë te vetë titulli i lëndës që ju e ligjeroni, por edhe i librit Menaxhim ndërkombëtar. Pse ta zëm duhet menaxhim ndërkombëtar? Pse nuk mjafton vetëm të thuhet bazat e menaxhimit? Çfarë dallon kjo ndërkombëtar? Çfarë i shton? Këtu është një specifike veçantë, sepse nëse flasim për menaxhimin, edhe menaxhimi ndërkombëtar i përmban të gjitha parimet e menaxhimit që i kanë të trajtuara deri më tani. Por në karakterin ndërkombëtar, as më shumë tash në kohën e botës elektronike, një menaxher i cili tenton që të hyjë në tregjet ndërkombëtare, duhet të ketë informacione të larmishme në fushën e menaxhimit. E posaçërisht, përpas anës bazë të menaxhimit, ky lider, ky menaxher, ky drejtues duhet të ketë informacione mbi kulturat, mbi komunikimin, mbi metodat e komunikimit, mbi formën e trajtimit, mbi veshmbathjen, mbi formën të sjelljes në ambiente të ndryshme, në vende të ndryshme të botës. Nuk është njësoj të bëhet biznes në Evropë dhe të bëhet biznes në Azi. Nuk është njësoj të bëhet biznes në Amerikë dhe të bëhet biznes në botën arabe. Prandaj gjithmonë kemi tentuar që të kenë informacione bazë si duhet sillet një lider, një menaxher i ri i cili don të hyjë në tregjet ndërkombëtare,
për shkak se specifikat e veçanta të vendeve të caktuara janë ato që i përcaktojnë edhe kriteret e të bëmit biznes. Ne dimi shumë mirë se një menaxher është lider në vete dhe ai duhet i përmbahet rregullave dhe formave të vendet ku dërmë bë biznes. Është patjetër dhe obligative që ta njohë kulturën. Nuk mund të shkohet dikun të supozojë të ndërtojë një biznes i cili pretendon që të ketë profitabilitet në rast se bie ndesh me ligjet e atij vendit. Në një pjesë të caktuar kemi trajtuar edhe kontestet ekonomike. Si mund sillesh në rast se ke kontest ekonomike në vende të ndryshme të botës dhe cilat institucione duhet të drejtohesh për zgjidhjen e atyre kontesteve. Kush janë ato zyrat e arbitrazhit, si trajtohen, cilat janë format e kështu me radhë. Duket një lëndë shumë atraktive edhe vetë materiali është shumë atraktiv sepse po i përmendni edhe këto gjëra që faktikisht ju nevojite në bazat ditore gjithë atyre që kanë një pozicion në një ndërmarrje dhe as më shumë atyre që kanë bashkëpunime ndërkombëtare, sepse për shembull ju flisni edhe për liderin, për leadershipin, për komunikimin, për gjuhën e trupit pak a shumë, por edhe për filozofinë e komunikimit edhe për zgjidhjen e konflikteve të vështira, apo jo. Po ju duken atraktive këto ligjërata, po them, edhe studentëve? Realisht, kur kemi bë konceptin e ndërtimit bashkë me redaktorin e librit, jemi orientuar kryesisht në pjesën të cilët studentët janë të obliguar që ta kenë në syllabusit të tyre. Por kemi shtuar edhe segmentet të cilat janë të nevojshme edhe për lexuesit e tjerë. Patjetër se nuk mund të jesh një menaxher i mirë nëse nuk jeni lider i vlerësuar, qoftë brenda stafit ku ti punon, edhe brenda ndërmorës ku ti operon. Kur flasim për karakteret ndërkombëtare, patjetër që duhet të kesh një larmi tjetër dhe të kesh një diapazon shumë të gjatë të njohurive për shkak se sjelljet, për shembull në një kapitull aty flasim për etikën në biznes, edhe sjelljet etike ato që përcaktojnë a do të jesh partner i një biznesmeni në Amerikë, a do të jesh partner i një biznesmeni në Finland, apo do të jesh një partner i një biznesmeni në vendet arabe. Prandaj kemi tentuar që përmes këtij teksti të ofrojmë informacione se si duhet sjellur dhe në rast se kemi probleme, si duhet të trajtojmë ato probleme, si të zgjidhim ato probleme. Po pak a shumë një libër i tillë duhet të gjithë atyre që thjesht mund t'i kenë përfunduar studimet ose janë lider në një kompani dhe thjesht janë këto çështje që duhet i lexojnë dhe duhet i kenë parasysh nëse duan që të kenë një mbarvajtje në punën e tyre apo jo. Po nuk i mnon vetëm në tek studentët, sepse në dy nivelet, edhe në bachelor edhe në master trajtohet si lëndë, por ka mjaft materiale të cilat trajtojnë edhe formën e ndërtimit të një lideri. Formën se si ndërtohet një menaxher, formën se si ndërtohet një biznesmen i suksesshëm. Pastaj trajtojnë edhe elementet se si mund të dështojnë, cilat janë pikat e dobta, cilat janë pikat e forta, ku menaxherët dështojnë dhe a duhet ndalur nëse dështojnë. Kur marr disa raste të menaxherëve më të famshëm në botë, por edhe të njerëzve tonë të cilët në momente të caktuara kanë dështuar ose janë larguar fare nga një botë dhe sot janë njerëz më të fuqishëm të këtij globi. Dhe i fortë është ai që rikthehet pas një dështimi apo jo, këtë na mëson përvoja. Aty është menaxhimi i ndryshimeve, është ai koncepti të cilin unë më nal në kapitull të veçantë për shkak se ti e ke menaxhuar një proces, nuk ka ecë siç duhet. Prandaj cili është detyra jote si student, si studiues, po si lexues thjesht që ta ndryshosh të paktën vetveten. Dhe sa ki hapësirë të ndryshosh vetveten. Në një kapitull aty trajtohet te menaxhimi i kohës dhe hapësira të punës. Ne kemi jashtëzakonisht nevojë që të mësojmë njerëzit edhe ambientet e punës, madje edhe për tavolinën e punës. Çka duhet të ketë në tavolinën e punës? Si duhet të sillesh me tavolinën e punës, me ambientin e punës? Si duhet të sillesh me hapësirat ku ti punon? Sepse edhe hapësira e punës është ajo që krijon vlerë të një ndërmarrje dhe të menaxherëve seriozisht. Ne që nga mirë ta bëjmë një cikël emisionesh edhe për sesin temë veç të flasim, që nga lideri, konfliktet edhe te këto gjëra që janë shumë praktike, te tavolina, te korrektësia. Po më intereson ky libër ta zëm nëse duan ta lexojnë gjithë ata që nuk janë ekonomist, nuk është se kanë ndonjë pretendim për të bërë ekonomist, a e kuptojnë lehtë, a është praktik, a është i zhveshur prej atyre termave ekstra profesional. Unë kam pas fatin që ma herët kam shkruar një fjalor të shpjegimit ekonomik, domethënë ka qenë fjalor i shprehjeve ekonomike dhe jam gjithmonë jam i thore asojna që ta bëj të jap shpjegime fjalës. Edhe në këtë tekst ka në fund të tij ka numër të atyre fjalëve të cilat ne konsiderojmë se jo populiste nëse më flasim, kemi trajtuar dhe aty kemi cekur, i kemi shpjeguar veç e veç se cilën fjalë e cila e ka një kuptim, qoftë nga gjuha huaj, që nuk kemi gjetur në gjuhën shqipe, qoftë edhe nga gjuha ekonomike, që nuk është shumë e qartë për jo ekonomistët. Kështu që unë mendoj që është një tekst edhe te lektorimi, edhe te përkthimi është bërë realisht në dy leksikore të gjuhës shqipe, sepse njëra prej lektorëve është nga profesorësh në Universitetin e Tiranës, tjetra është nga Kosova, kështu që mundu që të kemi një
sepse po kemi bukur shumë të lashë kanë herë edhe të kuptuarit vetë në gjuhën shqipe. Në fakt, nuk është se është shumë e lehtë të përkthehen edhe termat që tashmë janë globalisht të njohur, po besoj që keni gjetur një mesatare që mund ta kuptojnë edhe studentët, edhe ata që janë ekonomistë, po edhe të tjerët që vinë nga fushat e tjera. Në rast se një term në tekst për shembull nuk është përkthyer, dhe është origjinal në fjalorin në fund, në fjalorin shpjegues, e kam trajtuar se çka është ajo ose çka përmban ajo fjali. Shumë mirë. Edhe po më thoni që pak a shumë një libër i tillë për një libër të tillë ka pasur nevojë dhe një libër i tillë mungon, një materie e tillë mungon në hapësira shqiptare edhe në Kosovë ose po edhe në Shqipëri? Momentalisht nuk ka në tregun tonë shqiptar, në tregun e librit shqip nuk ndodhet një tekst i menaxhimit ndërkombëtar. Ka tekste të veçanta të menaxhimit bashkëkohor, të bazat të menaxhimit dhe kena personë shumë nderuar që kam qenë student të tyre me të cilët kam bashkëpunuar dhe pjesë të punimeve të tyre i kam trajtuar duke i cituar në këtë libër. Unë mendoj se është një fillim i mirë dhe që unë edhe në fillim të librit kam bërë thirrje gjithë atyre që kanë informacione ose përvojat individuale që kontaktojmë dhe në ribotimit e mundshme ta korrigjojmë sepse realisht ka nevojë edhe teksti, por edhe hapësira jonë shqip fol se ka nevojë që të ketë tekst hala dhe më të përparuar dhe më të avancuar. Po e shohim këtu edhe biografinë tuaj, por edhe libra të tjerë që ju i keni botuar dhe është libri i 10 apo jo? Edhe profesional, po ju po merren edhe me poezi, po shkruani edhe poezi. Kur kon pak më i ri, ka pasur motiv më shumë. Kem shkruar më shumë me poezi, pastaj kryesisht aty. Këto poezinë janë dashurisë, a patriotike? Edhe dashurisë, ku pas fat më shumë pjesë e luftës shqiptare dhe si i tillë ka edhe të tilla, por kryesisht si libër është teksti i 10 i cili unë sot promovoj dhe ka edhe libra shkencor, ka edhe libra të tjerë, ka edhe libra filozofik, me se të jam të studiuar edhe tash jam në fazën e fundit edhe të ca tema të tjera të punimeve kryesisht të problemeve që ka të bëjë me krimet e luftës në shifra, kam një tekst jam në fazën e fundit të përpunimit dhe besoj se shumë nevojë. Sepse kam trajtuar elemente se si të tjerët nuk i kanë pa, ose si të tjerët i kanë vlerësu, realisht të marrë dhona për i bërimeve jo të sigurta. Po du të kthejmë edhe të diçka tjetër, edhe njerë të libri, po nga një kënd tjetër, nga një kënd që ju e trajtoni në libër dhe në sensin shumë praktik. Ta zëm këto ndërmarrjet tona që po e shohim, po zhvillohen, po rriten ditë a ditës, kanë bashkëpunime ndërkombëtare, madrat e tyre tashmë ekspozohen edhe i kalojnë kufit e Kosovës. Sa i kanë për bazë këto parime që ju i përmendni në libër? Sa ka lider të vërtet brenda këtyre ndërmarrjeve, korporatave, dhe sa dinë ti menaxhojnë ato situata me cilat përballen në baza ditore? Unë mendoj që shqiptarët në përgjithësi, jo vetëm në Kosovë, shqiptarët në përgjithësi janë menaxher të mirë. Ndodhet se kanë probleme të jashtëzakonshme në komunikimin me të tjerë dhe kanë probleme të jashtëzakonshme në krijimin e hapësirave në tregjet e ndryshme. Sepse si vend nuk kemi një autoritet të madh ekonomik përpara të tjerëve dhe zakonisht nuk shihem shumë mirë nga partnerët e tjerë. Por unë besoj që në këtë botim kum përmbledh legislativin bazë, i cili duhet i përmbush një biznes që do me dalë jashtë vendit. Anijet e mëdha kërkojnë ujërat e thella, është një shprehje. Prandaj edhe bizneset ndërkombëtare kërkojnë ujëra të thella, nuk mund të hyhet në bizneset ndërkombëtare nëse nuk jenë mirë në nivelin kombëtar. Kështu që edhe po profesionalizohen nga dita në ditë, apo jo, edhe kompanitë edhe me produktet e tyre, por edhe ata njerëzit që i udhëheqin këto kompani, mbase po marrin përvoja ndërkombëtare që i aplikojnë më pas. Absolutisht, nuk besoj se ka një menaxher të suksesshëm në ndërmarrjet tonë e cila nuk ka pas një takim të suksesshëm në vendet e ndryshme të botës. Menaxherët tonë suksesshëm janë menaxherët edhe në vendet e tjera të suksesshëm. Zoti Nimani, faleminderit shumë që ishit në studion e programit të Mëngjesit, po ju urojmë edhe një herë për librin dhe sigurisht do të promovojmë edhe libra të tjerë sapo dalin këtu në studion e programit të Mëngjesit me shumë kënaqësi. Faleminderit edhe për ne, se kemi kasë zakonshme që në këto ditë festash studentët ta kenë në dorë të tyre një tekst i cili duhet t'ju them është dhënë gratis për studentët, sepse është botimi i Universitetit të Prizrenit dhe si i tillë unë kam planifikuar që gjithë studentët ta kenë një tekst të tillë gratis, sepse ta kanë ata një dhuratë për këtë ditë festa. Kështu që një libër të tillë e sigurova dhona, apo i bie kjo, kështu si me rrotlla pak. Shumë faleminderit profesor. Faleminderit për ju. Që ishit tek ne. Të nderuar shikues, përmbyllim këtu me këtë pjesë, shkëputemi tani nga studia e programit të Mëngjesit me muzikë për të rikthyer më një herë më pas e për ndjekur edhe materiale tjera dhe biseda tjera që i kemi për sot.